Tregu i madh bujqësor i Tiranës mes Lundrës dhe Farkës hapet brenda vitit për të ardhur në ndihmë fermerëve. Kryetari i bashkisë Erjon Veliaj, temë të videomesazhit të kësaj jave, kishte zhvillimin rural. Një ndërhyrje proaktive e bashkisë Tiranës për të ndihmuar fermerët, por edhe tregtarët, që jo vetëm të arrisin prodhimin e tyre, por edhe të mbështesin të aksesojnë tregun vendor në një treg publik pa taksat që vë privati, duke ulur dhe koston për ata që janë konsumatorë dhe që ta marrin të njëjtin produkt të freskët organik të rrethinave Tiranës me një çmim më të ulët. Kryetari bashkisë u ndal edhe tek lagjet që u ndërtuan pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019 në Zallherr, Vaqar, Beltushk, Ndrojgj dhe Pez. Të ofrojnë për 202 familje përfituese shtëpi më të mëdha dhe më të bukura, më të forta sigurisht pas tërmetit, por dhe një sens komuniteti ku jetojmë bashkë. Komuniteti është përtej një çatie mbi kokë. Është një proces i vazhdueshëm që i bashkon njerëzit, i sjell më afër, i bën më human, më njerëzor, më solidar. Investimet sipas Veliajt do të vijojnë me ndërhyrje të tjera në rrugë, shkolla dhe ujësjellsa.